bokat ett möte med en fotbollsspelare. Pas informacionit të dieshëm për përfshirjen e ishtëtarit të vllaznis dhe Besës Liridon Leci në trukimin e disa takimeve të kampionatit suedez, sot është zbardhur edhe një pjesë e videos e cila inkriminon pikërisht mbrojtësin kosovar. Ai u bë pjesë e një investigimi të medjave suedeze dhe shqiptare, ku duke mos qenë në dieni për prezencën e një kamere, i tregoi një gazetar se si fiksoheshin rezultatet. Ky i fundit ish prezantuar si një biznesmen interesuar për trukimin e ndeshjeve me qëllim përfitimi. E kam takuar, kam kryer, në fjalë vetëm arsye që rri e ti. Jo më jam me thosh me taku për 5 minuta punë, po, punë. Do të thamë më në telefon bursë. E që për e ofrë se në telefon një dhije... Po, për punë, onë desha me takua, me mdiftu i fije moshën prej skuadrë në Suedi, kjo se tje njërë, se onë jam interesu me quj njërë, ja tje. Ka cila orë nesër në Elon Musk? Shkelqyshen. Po, mërë vlasis ban. Më por, do të ndisht një edhe një pjesë të videos në të cilën kuptohet qartë përfshirja Liridon Leci në fiksimin e rezultateve të kampionatit suedez. I filmuar në fshehtësi ai flet edhe për një tjetër bashkëpunëtor të tij me të cilin shpesh herë kishte punuar për trukimin e ndeshjeve. Ai frikë. Ai frikë. Ai frikë. Ai frikë. Ai frikë. Kujtojmë që sezonin e shkuar u hodhën dyshime për trukim në takimin e humbur 4-0 nga Landskrona dhe Falkenberg, ku i dyshuari kryesor ishte pikërisht mbrojtësi që aktualisht luan me ekipin e Prishtinës. Aso kohë ai u deklaruai pafajshëm, ndërsa kësaj here faktet janë të qarta dhe nuk lënë vend për polemika apo justifikime të tepërta.